Danilo Alves, Calimidi, Danilo Alves, e quem aí? A vantagem, Danilo Alves, passive, Nadbushit, Dime Zero! Dime Zero, Tomis Nadbushit, Bondins Kamir, Flamurtari! Nektalomente, duro spektakel, skuadra vrënjate, duke konfirmuar, një sukses, një aftë të rëndësishëm. Tomis Nadbushit, është aji që... Ka shtu në fund, por kjo gol do është taj përket Danilo Alves. Shërnusi i vërtet është Alves me deportimin e ti, ishin nga mes fusha, dhe i brënda zonës, me paragalimin e ti, apo tribinin e ti lojtarëve të mundshëm, dhe në fund para me shmangin e portierit Dika, dhe pasaj ishte shumë e thjeshtë për Bushit që ta qonë në topin dhe tretës.